Valbonën. Genta, shumë faleminderit që ke qenë brëm aty, në këtë dëgjuar, pa dyshim që unë personalisht jam gjithmonë pjesë e juaja, gjithmonë kur të këndoj, do jem i gjithi që t'ju knaqë me muzikën që unë transmitoj tek ju. Faleminderit që ke qenë brëm. Lanton, përshëndetje, je i madh, më thot Lantoni, je robot i shtëpis. E, Gjoni, Lanton, falenderoj shumë. Është hera e parë që unë dal live kështu, në komunikim me ju, dhe dua vetëm pak sa të ambientohem, sepse, pa dyshim që, e, I love you, pa dyshim që do jemi më të shliruar në disa momente, apo gjatë gjithë kohës që do vazhdoj këtë live. Orgest Lapi, o maestro, orgest, po ku jemi gjigant, e, sa të mirë keni qenë që më keni mbështetur brenda shtëpisë po dhe jashtë. Ferdulist, më fal. Ferdulist Afet. Përshëndetje Ferdulist Afet. Turoj që ti jesh mirë me familjen tënde. A jeni i bindur që Luizi është në zemrat e gjithë shqiptarve, me Luizin zemër? Pa dyshim që Luizi është në zemrat e gjithë shqiptarve, kjo është e dukshme, dhe mua më vjen shumë mirë që Luizi është në zemrat e gjithë shqiptarve, e kam thënë dhe brenda shtëpisë, po e them dhe sot këtu, që mua më bëhet shumë qefi, jo vetëm për Luizin, por për çdo djalë, apo qoftë edhe vajzë që ka një moshë 37 vjeçë, që të krijojë një jetë të re, të lidhë një jetë të re, të vazhdojë një jetë të re, sepse fundja të gjithë kemi nevojë për një mbështetje, për një admirim në momentet që neve mund të ndihemi edhe pak vetëm apo dobët në jetë, sepse jeta ka sfida dhe unë sinqerisht jam shumë i lumtur që Luizi është në këtë moment dhe në këtë situatë kaq të mirë vetë dhe ju uroj vetëm të mira. Pa dyshim, e kam thënë brenda shtëpisë, e them dhe jashtë dhe do ta them gjithmonë kudo që do jem. Florinda Laska. Përshëndetje Florinda. Si je? Të uroj vetëm të mira. Pyetja e Florindës është, je pak i natqar nga sukseset e shokve, o Florinda o zemër? Unë nuk jam i natqar, sepse ne themi një fjalë në artë, se cili ka riskun e vetë. Unë jam shumë i lumtur, shumë i gëzuar që çdo artist në Shqipëri të ketë sukseset e tija, të ketë famën e ti, dhe pa dyshim i uroj që të gjithve që të arrinë çdo gjë që duan. Kjo neve, artistët, themi. Ja, Sheshi, ja Mejdani, ja dhe Qelo Kapedani. Të uroj vetëm të mira. Edhe gjithë artistëve, ju uroj vetëm suksese. Jesika, maestro në Greqi do vish, pa dyshim, në momenti që të më vi ftesa e parë, do jem, pa dyshim, Greqi. Në Greqi, unë kam jetuar një pjesë të jetës time, dhe kam nostalgji për atë vend, sidomos për gjithë ju shqiptar dhe emigrantë që jetoni dhe punoni në atë vend. Pa dyshim që do vi, dhe do vi me kënaqësi më të madhe. Amela Ina, o maestro, a do pranoje opinionist në Big Brother 3? Asnjëherë. Unë nuk jam opinionist e dashur. Unë jam artist. Unë do bëj atë që di të bëj më mirë. Je shumë e mirë dhe të falenderoj për pyetjet dhe të uroj vetëm suksese. Val Rika. Përshëndetje Vali. O maestro, të përshëndes nga Amerika. Jam dhe unë nga Gramshi. O Vali, të uroj një jetë sa më të mirë në Amerikë, vla. E, Amerika është qike vështirë, po gjithsesi ne shqiptarët ja dalim me punë, sepse jemi shumë punëtorë. Lok.sm. Maestro,
është e vërtet që të hoqë nga punat e opera, shkaku i bigut, lok, mirë brëma, është një pyetje shumë e bukur, po, është e vërtet që unë nuk jam pjesë e teatrit operas për momentin, arsyet i kam dhënë në emisionin më lërë të flasë me vlezrit Veshaj, nuk duaj që të që të rihap këtë temë, sepse është një temë që jo se është delikate, po i zgjatemi edhe e dim që përfundimi është nëse nuk zbaton ligjin në këtë vend, ti ndëshkohesh. Dhe unë, në momentin që kam qenë brenda shtëpisë së Big Brotherit, kam pasur një leje, kam pasur një leje nga institucioni operës dhe i baletit, e kam thyrë atë leje dhe institucioni ka zbatuar ligjin. Por, tjeni të bindur që përsëri do rifutem sepse do ribëj një audicion. Ju duam shumë. Klevis, bravo. Njëri më thotë pse nuk bën një këngë me Luizin. E kam thënë edhe tek më lërë të flasë. Ore, pse Luizi nuk bën një këngë me mua, po të bëjë një këngë me Luizin. Më bëj një pyetje kur do vish në Pogradec. Unë do shkoj gjithkund e dashur, sa po të më vi një ftesë. Jo në Pogradec, po në gjithë Shqipërinë, në gjithë diasporën. Janë shumë pyetje, jeni kaj shumë sa e kam pak të vështirë, sepse ecin shumë shpejt pyetje. Maestro bëhet një pyetje, ju tregoni që e doni shumë Luizin. Angelina edhe njerë emrin më ikën më largohet ta më Angelina të përshëndes po nuk ta kap do të bi emrin qiko kjo është një pyetje që më bëhet shpesh nga fansat e Luizit edhe ju e doni shumë Luizin unë vetë personalisht jam njëri human që i vlerësoj njerëzit dhe i duaj njerëzit. Pa dyshim që mbrënda shpinë e Big Brotherit e kam thënë, unë me tre persona kam pasur një impact, apo kam bërë dhe një loj, midis që ka qenë Luiz dhe Olta, dhe pa dyshim që mbrënda shpisë kanë ngelur kjo gjë, dhe nuk e di sa do vazhdoj jashtë shpisë e Big Brotherit, por neve themi një fjalë që largë syrit, largë zemrës, thot populli e dashur. Atere, më bëhen shumë pyetje fol për projektet e tua në të ardhmen. Projektet e mia janë aktivitetet. Unë brem kisha një aktivitet me Valbonën, në datën 9 kam një aktivitet, në datën 19 kam një aktivitet, në datën 15, në fakt, në datën 17 më shbër një ftesë për në Shkodër. Dhe kjo ftesë për në Shkodër e kanë pritur me shumë kënaqësi. Jemi në diskutime sipër dhe nuk e dim nëse do realizohet, por shpresojmë të realizohet. Kam shumë aktivitete për hir të vërtetës dhe do ti kaloj dhe do ti pres me kënaqësi. Brunilda, më ikin pyetjet shumë shpejt. Falendero Luizin për famën tënde, a i të dha vëmendje, më iku. Brunilda, edhe njerë, më falni. Atere, falendero Luizin për famën tënde, a i të dha vëmendje, o zot. A i të dhe vëmëndi maksimale, ta dia me refitore në i bugur, ja. E dashur, duhet të shikoj dhe njërë emri, që të Brunilda,
Davata. Brunilda e dashur, të përshëndes, uroj t'jesh mirë bashkë me familjen tënde. Kjo pyetje në fakt është bërë shumë që Luizi ta dha famën ty aty brenda shtëpisë sepse ti nuk ishe askushi dhe atë që bëri Luizi për ty, ti i dolej pa besë etj. E dashur Brunilda, mua nuk ma dha famën Luizi, unë e kisha famën. U bëm pjesë e një loje ku të dy morën famë nga njëri tjetri më tepër se ç'duhet. Ai me mënyrën e vet, unë me mënyrën time. Por duhet ta heqësh nga mendja që famën ma dha Luizi. Unë famën e arrita vet me mënyrën time, me lojën time dhe me atë çka Luizi më jepte dhe unë i jepi atij. Pra duhet ta heqësh nga mendja edhe një herë këtë, jo vetëm për ty, por e kam për të gjithë këtë gjë. Maestro, dëgjoj tani këngën e Luizit, do ta dëgjoj sapo të dal nga ju në këtë lidhje direkte me ju, do ta dëgjoj.